Një antar i shërbimeve të fsheta policore të Afganistanit është shpallur në kërkim si dyshuar për vrasjen e dy zyrtarëve të lartë amerikan brenda Ministrisë së Brendshme në Kabul ditën e shtunë. Sipas burimeve zyrtare, ka prova të qarta se 25-vjeçari Abdul Sabor është personi që ekzekutoi me gjak ftohtësi majorin dhe togerin e NATO-s të ndodhur në institucion për një takim zyrtar. Banesa e Sabor në krainën e Parvanit u kontrollua gjatë natës, por vendodhja e tij ende nuk është e qartë. NATO tërhoqi misionin e tij pranë Ministrive Afgane pas sulmit. Sulmet e kryera nga policët ose oficerët afgan ndaj aleatëve të tyre ndërkombëtar janë kthyer në një fenomen shumë shqetësues për trupat e koalicionit. Së fundmi në shënjestrën e talebanëve u vendosën edhe dy efektiva shqiptar me kapiten Feti Voglin, që gjeti vdekjen e qelluar nga një policë afgan në Kandahar dhe nëntetar Aleksandër Pecin i plagosur rënd. Talebanët morën përsipër përgjegjësinë për sulmin e ministrisë, të motivuar sipas tyre nga djegja e Kuranit në një bazë amerikane në Bagram.